dashur qytetar shqiptar, Thomas Reed, një filozof i njohur i 300 viteve më parë, thoshte, zinxhiri është aq i fortë sa halka e tij më e dobët. Dhe kishte drejt. E gjithë shoqëria jonë është aq e fortë sa halka jonë më e dobët. I gjithë vendi ynë është aq i fortë sa halka e tij më e dobët. Dhe kjo është arsyeja sepse nuk mund të lëm askënd pa përkrahje. Kjo është arsyeja pse kemi për detyrë të kujdesemi për njerëzit nevojë. Mbi të gjithë, rëndon përgjegjësia e një ndryshimi që shqiptarët e presin prej më shumë se 8 vitesh premtime të pambajtura. Mbi të gjithë ne, rëndon përgjegjësia të sigurojmë se prindërve tan, gjyshërve tan, atyre që ju detyrojmë gjithçka, që sakrifikuan jetën e tyre për të rritur breza me radhë në kushte jashtëzakonisht të vështira dhe për të ndërtuar dhe mbajtur këmbë Shqipërinë tonë një ditë t'ju shërbej Shqipëria që ndërruan. T'ju kthehet vendi që e deshën dhe vazhdojnë ta duan dhe që e meritojnë ta kenë dhe ku t'jetojnë më mirë. Shqipëria do t'ju kthehet atyre, Shqipëria do t'ju kthehet të gjithë shqiptarve. Miqtë e mi, Rama dhe qeveria e tij tradhtuan Shqipërinë, tradhtuan të ardhmen tonë. Këtë tashmë e di çdo shqiptar. Kryeministri Niki dhe qeveria e tij braktisën edhe ata që na sollën në jetë dhe na kanë rritur. Braktisën pensionistët. Sot që flasim, pensionistët shqiptar janë të izoluar nga pandemia, janë mungesë ilaçeve, janë mungesë ushqimeve bazë, janë më të braktisur se kurrë këto 30 vite. Njësoj i braktisi dhe njerëzit me aftësitë kufizuara. Familjet që jetojnë kufirin e mbijetesës dhe të varfrisë. Me gjithë të mjaft folëm për të, të keqës që a i mbolli, po i vjen fundi. A i që shkatroj Shqiprin nuk mund të arrimë këmbatë. Ne mundemi dhe ne do të bëjmë. Kër ju prezentojmë planet për një Shqipri më të mirë, duhet a dini fare mirë. Kemi punuar për muaj, vite për këto plane. Kemi angazhuar shumë profesionist të çdo fushë. E kemi bërë këtë sepse duam që shqiptarët mos dëgjojnë më premtime të tjera boshe. Këto janë angazhime, ndaj jam sot përpara jush për t'i shpallur dhe për t'i garantuar këto angazhime. Ne duam t'ju prezantojmë një plan pune që do ta zbatojmë sepse është plotësisht i realizueshëm. Nuk është një plan mrekullish, po është një plan stabilizimi, normalizimi dhe rimëkëmbje. Një plan pune për cilin a kanë ndihmuar specialistët dhe ekspertët më të mirë të fushës. Një plan pune që do të zbatohet nga profesionistët me një herë, pas fitores e zgjedhjeve. Një plan pune që do të bëj 25 prillin ditën ku Shqipëria fiton. Me këto plane, Shqipëria fiton ekonominë. Me këto plane, Shqipëria fiton shëndetësinë, fiton arsimin. Dhe sot do t'ju tregojmë se si Shqipëria fiton edhe mirëqenien sociale. Si që thashë në fillim, Shqipëria nuk mund të fitojë nëse ne nuk kujdesemi për ata që kanë më shumë nevojë për kujdesin tonë. Dhimbjen e tyre nuk e dëgjojmë për herë, sepse shumicën e kohës njerëzit nuk e kanë mendjen aty. Por unë angazhohem nda jush. Ne angazhohemi nda jush që njerëzit që kanë më shumë nevojë për ne, do të marrim atë që meritojnë. Është një interes të vendit tonë që të garantojmë që askush të mos përjashtohet dhe askush të mos braktiset. Me përulësi, por me besim të plot për të ardhmen tonë, po ju prezantoj disa nga pikat tona kryesore për planin Shqipëria fiton mirëqenien sociale. Unë angazhohem për rritjen e pensioneve për 650.000 pensionistët shqiptarë, dy herë më shumë se norma e inflacionit dhe të paktën 5% në vit. Ne nuk do t'i braktisim kur pensionistët tanë, që i dhanë kaq shumë vendit tonë dhe familjeve tona. Angazhohem të dyfishojmë me një herë asistencen ekonomike për të gjitha familjet nevojë. Në në qeverisjen tonë, askush nuk do të braktiset, shpërfillet dhe në përkëmbet. Angazhojmë që njerëzit me aftësitë kufizuara do të jenë pjesë reale e vendimarjes qeverisjes tonë
dhe jo përfitues pasiv, apo viktima të indiferencës, përbuzjes, apo korrupsionit qeveritar. Ata do të jenë pjesë e këshillimeve dhe vendimeve mbi hartimin dhe zbatimin e reformave sociale që kanë bëjnë drejt për drejt me nevojat e tyre. Angazhohem për subvencionim të plot të interesave për kredi, për shtëpi, për 20.000 familje dhe çifte të reja, për të ardhmen tonë, për ata që kemi detyrë t'ju sigurojmë kushtet më të mira dhe mundësinë për sukses në jetë. Do të them fare qartë, ne do të paguajmë 100% të interesave bankare për çdo kredi që një çift i ri apo një familje re merr për të blerë një banesë. 5.000 të tilla në vit gjatë 4 viteve të para, 20.000 çifte dhe familje të reja do të përfitojnë subvencionimin 100% të interesave të kredive që do të marrin për banesën e tyre. Çdo familje do të përfitojë për çdo të porsalindur një pagesë mujore prej 3.000 lekësh të reja për 5 vitet e para të jetës. Miqtë mi, Shqipëria mezi po e pret ndryshimin. Këto janë zgjedhjet më etike që ka pasur ndonjëherë ky vend. Ju do ju duhet zgjidhni mes të keqes që na ka zënë frymën apo vetë Shqipërisë. Ju do ju duhet zgjidhni midis dinjitetit tuaj apo atyre që varfrin dhe braktisjen e përdorin në mënyrën më çnjerëzore për t'ju detyruar të shisni edhe votën tuaj. Koha ka ardhur që ata të shkojnë atje ku e kanë vendin. Vota juaj është digniteti juaj, varfria juaj është turpi tyre dhe me 25 prill do të jetë ndëshkimi tyre. Ju duhet zgjidhni mes Shqipërisë që humb ose Shqipërisë që fiton. Me këtë plan Shqipëria fiton. Së bashku do të largojmë këtë qeveri më të keqen e këtyre 30 viteve dhe do të hapim rrugën e ndryshimit që meriton gjithë secili prej jush. Me këtë plan Shqipëria fiton. Shqiptarët fitojnë dhe shqiptarët do të fitojnë. Ju faleminderit.